është një nga personat më të pazakont në Kosovë. Shkelzen Sylaj nga Suhareka, apo si që njëtë ndryshe si Bisha e Kosovës, është ndër personat më të fort. Ndaloi veturën Golf 2 me krah dhe tërhoqi kamionin me dhëmb. Këto janë vetëm disa nga aktivitetet e Suharekasit, I cili habiti me superfuqinë e tij. Tërheqja e mjeteve të rënda është një nga sportet më të ralla në Kosovë. Po për Shkelzenin, ky sport është pothuajse I padiskutueshëm. Madje Shkelzeni ka treguar se ka disa kundërshtar në përbot e që shpesh edhe garojnë përmes videove.